Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, u flas drejt për së drejti nga studio e emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me Gjergj Kojën, kreun e Partisë Socialiste të Moderuar, i cili do na bëjë një analizë postzgjedhore. Zoti Kojën, mirë se erdhe në emisionin Këndvështrim. Mirëmbrëma, i falenderoj ftesën. Mozaiku i rezultateve tashmë është i qartë. A i arriti Partia Socialiste e Moderuar pritshmëritë? Mendoj që ishte një fushatë zgjedhore shumë e rëndësishme. Ishte një fushatë e cila edhe pse do të në fund fare do të konstituonte administrator të bashkive të reja. Me thënë drejtën, sidomos nga opozita nuk u trajtua si fushat zgjedhore administrative, pra për zgjedhje administrative, por u politizua jashtë mase. Dhe padyshim që në këtë prizëm edhe karikimi politik, do të thotë partia politike ishte për te pritshmërive, ishte më shumë se zhduhej. Dhe do thoya që ishin vërtet zgjedhje të vështira, nuk ishin thjesht zgjedhje administrative. Nga kjo pikpamje, Partia Socialiste e Moderuar, që ka pak më shumë se 4 vite jetë politike, ishin zgjedhje të treta që merrte pjesë, natyrisht që kishin nxjerr shumë mësime nga mësimet e skaluarës, sidomos nga 2013-a. Dhe organizimi ishte krejt ndryshe, në fakt morëm një... Qëfar ndryshoj kësa herë? Ndryshoj skema e organizimit, ndryshoj, do thoja, efikasiteti i bërthamave politike të PSM-s në shumë bashki, si pas ndarjes së re teritoriale. Pa dyshim që u fokusuam në personalitete politike, por edhe publike të jetës së komuniteteve në mjat bashki të vëndit, të cilët e kishin të pa diskutushme votbesimin e elektoratit. E keni fjallën për këshiltarët, dëmë thënë që u përbozim? Sigurisht për këshiltarët. Dhe nga ana tjetër, u fokusuam gjithashtu që vota për Partinë Socialiste të Moderuar të mos ishte një vot e falur, mos ishte një vot që të mos merret edhe në 2017. Dhe do thoya këtu ka qenë edhe fokusim politik personal sekretari PSM-s që këto vota pa dyshim të kenë një të ruajnë bazamentin e tyre edhe në zgjedhjet parlamentare. Po le të rikthehemi këtyre zgjedhjeve në këtë pikpamje me këto ndryshime në skemë organizim dhe në përthama politike. PSM-ja arriti që të organizojë shumë fuqishëm se sa zgjedhjet e kaluara, sigurisht, dhe morëm një rezultat i cili na mundsoi që në qarkun e Shkodrës të renditemi forca e katërt politike në qark, na mundsoi që në bashkinë e Durrësit të marrim të fitojmë dy këshilltar dhe të jemi forca e katërt politike në këtë bashki, të jemi forca e tretë politike në bashkinë e Lezhës dhe të kemi gjithashtu një përfaqësim tepër dinjitoz, morëm këshilltar në bashkinë e Krujës dhe padyshim me një rezultat prej afro 15400 votash me 18 këshilltar për pak humbëm të 19. Ishte një rezultat të thoja që justifikoi deri diku aktivitetin dhe pritshmëritë politike të PSM-s, pa dyshim që prisja edhe më tepër personalisht, por zgjedhjet thashë edhe njëherë ishin të vështira, ishin zgjedhje të cilat padrejtisht trajtuan si politike dhe detyruam të përballojmë këtë sfidë dhe nuk ishte të lehta. Në lojë ishin shumë parti politike, të cilat në një mënyrë ose një tjetër disa prej tyre kanë, do të thoja, jo thjesht embrione për baza politike të fuqishme edhe në qafshet ndryshme të Shqipërisë. Dhe në këtë pikpamje, Partia Socialiste e Moderuar natyrisht që u përball shpeshherë me sfida elektorale ndoshta të pabarabarta, por mendoj që ishte një rezultat i cili do të shërbejë mjaft mirë për kolaudimin dhe konsolidimin politik të PSM-s si një tani më një aktor i pa neglizhueshëm në skenën politike dhe padyshim forca e tetë politike në koalicionin prej 38 partish të Aliancës për Shqipërinë Europiane. Krahas kolaudimit si forcë politike, ju keni pretendimet tuaja, besoj, pas zgjedhjeve tani. Unë mendoj që kam menduar edhe më parë dhe mendoj edhe sot dhe shoh që nuk kam bërë gabim që mendoj kështu, që spari është primar në arenë politike është kontributi politik. Dhe nuk e them këtë për çështje modestie ose për çështje shmangje pyetjes tuaj, por patyshim që kontributi politik manifestohet edhe me mbështetjen në elektorat. Natyrisht që hyet në lojë për të kontribuar dhe kontributi politik për të mbështetur këtë koalicion, për të mbështetur tani më këtë koalicion në qeverisje,
e kemi mbështetur deri dje kur ishim në opozit, të gjithë bashku, dhe e mbështes sot, Partia e Sërisë së Moderuar mbështet koalicion dhe sot, prej afro 2 vitesh, pa mbushur mirë akoma në qeverisje, dhe sigurisht që kontributi im politik është, do thoja, signifikativ dhe pa dyshim që jemi të gatshëm që jo vetëm të vazhdojmë të mbështesim qeverisjen e vendit, por jemi të gatshëm të mbajmë përgjegjësi politike dhe të mbajmë një peshë që e kërkon qeverisja, kur të mos harrojmë që shumë shpejt sfidat e integrimit përfundimtar të Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të jenë shumë të fuqishme se sot, do të jenë, siç u paralajmërua edhe nga vizita e kancelares Merkel, sfidat e integrimit në Bashkimin Evropian do të jenë padyshim, do thoja, do të kërkojnë shumë tepër vepra konkrete në shërbim të njerëzve, do të kërkojnë padyshim, do thoja, reforma nuk bëj gabim, po them radikale në fusha të caktuara të jetës politike, sociale, ekonomike të vendit, ku nuk përjashtohen këtu së pari drejtësia, ku jemi akoma shumë të munguar dhe të vonuar, ku nuk përjashtohen këtu dhe shumë fusha tjera, ku reformat tani më kanë nisur, që nga, do thoja, menaxhimi dhe resurset energjetike, tek problemet e mpreta sociale që ka ky popull, të trashëguara apo të krijuara, dhe padyshim që do të ishte pa fashën për këtë koalicion që të mos hapte përfundimisht semaforin jeshil të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra janë 4 vite, 2 po kalojnë, janë 2 tjera, për cilat ky koalicion ka përgjegjësi dhe përgjegjshmëri politike që i mori me votat e 2013-s për të integruar përfundimisht Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Natyrisht që sfidat janë shumë të rënda, janë të vështira dhe për këtë arsye mendoj që këto parti politike që deri para pak kohësh konceptoheshin me të drejtë si flamuj të pluralizmit kanë momentin edhe konform për krajës tyre elektorale që të shpalosin jo thjesht me vizionin e programe, por me resurse njerëzore dhe me seriozitet politik, edhe kapacitetet e tyre në jo thjesht në ndihmë, por në kontribut të bashkëqeverisjes së këtij koalicioni për kryerjen e këtyre reformave. E them edhe një herë që të qeverisësh në këtë kohë dhe të jesh pjesëmarrës në këtë koalicion sfidash, nuk është as pak e lehtë. Nuk duhet konceptohet kurse si një garë për të ndarë tortën e pushtetit, por duhet konceptuar, e them me, do thoja me deti ku dhe me keqardhje, duhet konceptuar si një barë shumë madhe, një sfidë historike, të cilën në fakt të historia nuk ta përsërit dy herë. Pra e në momentin kur Shqipëria o do të bëjë përfundimisht për para, me këto reforma të fuqishme, deti ku dhe radikale, për të formatuar përfundimisht shtetin e së drejtës, për të formatuar përfundimisht ndarjen nga një e kaluar rrumpall, nga një e kaluar ku nuk merreshin vesh se ku ndotonte ky vend, në ç'i nivele ishte, cili ishte raporti i shtetit me individin, i shtetit me krimin, apo i kapjes së shtetit nga dhe politikës nga krimi, drejt marrjes fund të këtyre fenomeneve, çka do thotë që problematika e qeverisjes është padyshim tepër e mpret dhe është sfiduese, është një problematikë vërtet sfidante që këtë koalicion e ngarkon me përgjegjësi shumë të madhe. Atë kohë ju përmendët koalicionin dhe ndarjen e tortës. Si e pritet bashkimin e koalicionit dhe të FRD-s? Nuk shohë gjë anormale në këtë koalicion, për faktin se ky është një koalicion shumë i gjerë, i cili është absolutisht i justifikueshëm dhe u tregua që ishte i justifikueshëm në këtë zgjedhje, pavarësisht nga spektri që nuk ishte thjesht i majt apo qendrës majt, por ishte një spektër edhe më tej akoma politik, sepse të kontribosh në parlamentet e qyteteve, pra të këtyre qytete të reja që janë krijuar me këtë ndarje territoriale, të kontribosh në vendimarrjen në dobi të komunitetit kur ai voton, nuk ka asgjë të keqe përveç se do thoja benefiteve mjaft mira që përftohen nga marrja përgjegjësie përsipër. Në këtë koncept do thoja që edhe partia që përmendet apo dhe partitë tjera në këtë koalicion kanë qenë vetëm të mirëpritura konform kontributeve që japin apo do të japin dhe padyshim edhe konform aftësive tyre që do të manifestojnë së bashku në bashkëqeverisje. Pra, asaj çfarë duhet i ruhemi gjithë së bashku është xhelozia politike, nuk ka vend për xhelozi politike,
nëse e konceptojmë, e them edhe një herë, qeverisjen si sfidë dhe jo si mundësi për të kafshuar torta, padyshim që politike flas, padyshim që në këtë mes çdo parti politike që ka hyrë në këtë koalicion ka të drejtën e vet, konform kontributit dhe votbesimit elektoral, që të jetë bashkë pjesëmarrëse edhe në justifikimin e këtyre kontributeve. Portarët e lajmeve informojnë që FRD-ja, krye FRD-s, do jetë së shpejti pjesë e kabinetit qeveritar. A jeni ndjenin këtij lajme? Jo, nuk jam në ndjenin këtij lajme. Nuk e di se në ç nivel janë bisedimet e kreut majorancës me partitë ndryshme politike, por padyshim që koalicioni është formatuar dhe ka një firmë të çdo kryetari partie në mbarvajtjen e tij edhe për zgjedhjet lokale. Tani më ky koalicion është fitues në 40 bashki nga 45 bashki nga 61 të mundshme. Dhe padyshim që në këtë mes do thoya që është përgjegjësi dhe kompetencë e kryet majorancës e kryeministit të vendit që të zhvilloj bisedimet apo të shtyjë më tej negociatat me çdo parti politike që konform peshës që ka patur apo që ka, edhe konform rezultatit elektoral në këto zgjedhje. Kështu që këtu nuk shohni gjë të çuditshme. Thashë një herë nuk kam informacion lidhur me këto bisedime, por padyshim janë të pritshme sepse në fundit do të bëhet zbërtimi dhe leximi i votave që çdo parti ka marrë në këtë zgjedhje. Dhe zbërtimi dhe leximi i votave do të thotë që të mbahen bisedimet, të shtyhen atë negociatat me çdo parti politike në funksion të mirëqeverisjes. Nëse bisedimet me gjithë ato parti politike që ka marrë një numër të konsiderueshëm votash përkthehen në do thoja në zbulime ose në ofrime pasurisht njerëzore që mund të kontribuojnë në menaxhimin e problematikave administrative, do të thotë që kjo do të ishte një risi shumë më mirë, shumë e rëndësishme për do të thotë qeverisje ndryshe të bashkive të vendit. Të mos harrojmë që tani më nuk kemi më 385 njësi vendore. Ishte një situatë paradoksale ku fjala vjen komuna e Shllakut kishte më shumë administratë se kishte bashkia Shkodrës. Tani më janë 61 bashki, pra është një ndarje rreth territoriale shumë e rëndësishme, e cila u krye dhe u mbyll si proces pas një kalvari të gjatë vuajtjesh politike, debatesh, sfidash, kthimesh mbrapa, pritshmërie, pritje të gjatë opozitës për të marrë pjesë, dhe tani më kemi një ndarje të rreth territoriale e cila padyshim që do të pasohet me kompetenca të reja të pushtetit vendor, dhe kompetenca të reja të pushtetit vendor do thotë që duhen njerëz të mirë përgatitur. Dhe nëse në këto momente resurset njerëzore të partive politike me të drejtë vijnë në shërbim sipas konceptit njeriu i duhur në vendin e duhur të punës, padyshim që kjo do të ishte shumë mirë për komunitetin. Ka resurse Partia Socialiste Moderuar për të ofruar të drejtim? Unë ju garantoj që Partia Socialiste Moderuar ka resurse edhe më shumë se sa u votbesua në këtë zgjedhje me një rezultat tash edhe një herë të kënaqshëm, por natyrisht për mua unë prisja akoma më tepër. Dhe çfarë pretendon? Dhe jo vetëm kjo parti. Duke referuar rezultatet zgjedhore. Por ka një numër partish tani më po tregon një stabilitet politik zgjedhje pas zgjedhjesh. Mbi 10.000 vota e lart natyrisht, dhe janë një grup partish, pra 70 parti të cilat tani më flasin koalicionin Aleancë për Shqipërinë Evropiane, të cilat padyshim që besoj po përbëjnë, do të përbëjnë edhe pas tyre zgjedhjeve një bazë të fuqishme dhe progresiste qeverisë të vendit, qoftë në nivelin vendor, besoj edhe në nivelin qendror. Thashë një herë, nëse i vën fre xhelozisë politike, ka vend për gjithë, konform resurseve njerëzore, jo vetëm të PSM-s, por gjithë partive që kanë këtë votbesim në elektorat. Çfarë presim ne? Është më së qartë që tani më thashë, është gjithkohë e nevojshme që majoranca të shikoj me qetësi dhe me shumë vëmendje sfidat që e presin dhe të do thoja të marr përsipër përgjegjësitë politike që i takojnë në një qeverisje shumë eficiente në të vendit, sepse tani më numri më i madh, më i konsiderueshëm dhe i bashkimit më të madh të vendit kanë shkuar në të njëjtën linjë me koalicionin e qeverisë në nivel qendror. Kjo nuk do të thotë që bashkitë që
janë fituar nga e djatha do të ngjerin të njerëkës, por pa dyshim që tani më përgjësia nga qytetarët i ofrohet një kahut vetëm. Është majoranca që qeverisën e veçëndrorë, që qeverisën e shumicën dërmuese të qeverisës vendore. Dhe për këtë arsye, them që kontributet e çdo partie politike janë të mirëpritura dhe sigurisht për të them edhe një herë, nuk është aq e thjeshtë. Do ta shikojmë në vazhdimsi që do duhen burime njerëzore të mirëfillta, kapacitete menaxhuese, pse jo edhe politike, që do të ofrohen dhe do të vinë në shërbim të qeverisës edhe vendore por edhe qendrore, në mënyrë që të bëhet një bashkëndim shumë më eficient sa deri më sot i reformave nga niveli qendror deri në nivelin vendor dhe i aftësive absorbuese në dobi të komunitetit të projekteve që pushteti vendor do të paraqisë pranë qeverisë qendrore dhe që qeveria qendrore do t'i mirë ato gjithashtu. Pra, janë një sër sfidash, jo aq të lehta nëse nuk ke kapacitete njerëzore, janë një sër sfidash që kanë të bëjnë me të prodhuarit punë nga ana e qeverisës vendore, dhe kjo nuk mund të bëhet pa njerëz përgatitur, me të prodhuarit projekte që do të miratohen, sepse projektet janë para, dhe parat duhet patjetër të justifikohen në funksion të komunitetit. Dhe në këtë prizëm them që tani me këto flamuj partisë politike, nuk jam më thjesht flamuj pluralizmi, por besoj që do të jenë një aspak një mollësherri, por do të jenë një mundësi shumë e mirë bashkë pjesëmarrje të shumë kapacitete njerëzore që kanë gjetur vetët politikisht në partitë të ndryshme brenda koalicionit për të mundësuar do të thoya edhe një herë reforma sa më dinjitoze edhe në nivelin e pushtetit vendor. Them një herë është ndarje re territoriale, sfidat janë shumë të rëndësishme, po ecim ndoshta një rrugë pa shkelë më parë dhe kjo kërkon kujdes, kërkon shumë përqendrim, kërkon kapacitet, po kërkon edhe guxim, sepse në fund fundit duhet guxosh që të rikthesh në eficiencë, do thoja, sektor të tërë të vdekur, të amortizuar të qeverisës vendore, që jetonin ose më saktë parazitonin në kurrizë të qeverisë qendrore, pavarësisht se e kujt ishte qeveria qendrore, që nga pagat që merrin punonjësit deri tek pamundësia për mbledhjet dytësore apo tek parazitizmi, sepse askush nuk e vriste mendjen në komuna të tëra për të mundësuar projektin e zhvillimit të komunitetit. Tani më sfida shumë e fuqishme, shumë e rëndë për çdo kryebashkiak, nga 61 kryebashkiakët dhe për të gjithë këshilltarët bashkiak, të 61 këshillëve bashkiak të bashkive të vendit. Pra, në këtë mes them që partitë politike kanë shumë se çfarë tregojnë lidhur me kapacitetet e tyre njerëzore dhe lidhur me elementet e tyre programore që kanë padyshim një përputhje deri diku. Prandaj jemi së bashku në një koalicion për sa i përket mundësive të zhvillimit të këtyre njësive të reja vendore që thashë edhe njëri janë bashki të reja dhe që koha do të tregojë se sa të drejt pati koalicioni Aleanca për Shqipërinë Evropiane në kandidaturat që prodhoi, sa e vërtet dhe sa e drejt ishte vota për këshilltarët, për të gjitha partitë politike, dhe prandaj them që është një moment që duhet kapur shumë shpejt dhe duhet shfrytzuar nga qeverisja dhe nga këto parti që mbajnë në këmbë të qeverisë. Qëndrojmë tek reforma territoriale. Sa mendoni që ndëshkoi opozita në këto zgjedhje? Unë mendoj që opozita shqiptare politikisht më shumë se një herë në gjithë arkën mbushur me domate ka futur dorën, ka kapur gjithmonë kastravecë dhe nuk e di pse. Ka bërë një gafë të pa riparueshme që nuk ka marrë pjesë në debatin dhe në komisionin për reformën territoriale dhe pa dyshim që këtu nuk mund të ketë asnjë përgjegjësi majoranca sepse u prit me muaj dhe muaj tërë. Besoj këto jemi dëtimi edhe në dy studiot. Nëse do merrte pjesë, do kishim një numër më të madh bashkisë? Jo, spari nëse do të merrte pjesë opozita në këtë debat në Komisionin për Reformën Territoriale, nëse opozita do të ishte në gjendje që me kapacitetet e veta që kishte dhe ka njerëzore, do të mundsonte, do të fusen lojë dhe grupe të tëra interesi, sepse kur debatohet për këtë problem dhe ftohen shumë grupe interesi dhe janë të interesuar si majoranca si opozita për të kryer këtë reformë, padyshim që do të kishte një debat shumë të madh dhe padyshim që mundet të prodhoshin dhe ide të tjera shumë racionale, apo mund të kishim edhe, do të thoja, deri ku edhe ndonjë ndoshta hartë më ndryshe elektorale. Pa dyshim që këtu nuk mund të ketë asnjë lloj përgjegjësie majoranca, absolutisht,
nuk ka përgjegjësi fare politike, nuk ka asnjë lloj përgjegjësie edhe në raport me marrëdhënien me opozitën. Kjo është një gafë e madhe që opozita bëri. Është vërtet një gafë që asaj kushtoi rënd, i kushtoi rënd sepse privoi jo veten, po privoi ato qindra mijëra vota që ka mbrapa. Në mos gaboj në këtë zgjedhje ka marrë diku ke 690.000 vota për këshilltar në apo për kryetar bashkisë, nuk e di në tërë Shqipërinë. Nga mundësia e një debati dhe pjesëmarrje në vendimarrje për ndarjen e territoriales së vendit. Dhe pasi bëri këtë gaf, me padyshim që u gjend në cetnot, kohë dhe lëvizje politike, sepse mandej në një sistem demokratik nuk ta fal kush që të tentosh të bojkotosh zgjedhjet. Hyrin loj, pra u fut në zgjedhje me këtë ndarje territoriale dhe tani mbrapa deli justifikohet që ndarja territoriale mundsoj që majoranca fitonte. Në çka janë prralla, nuk i tregon, nuk i dëgjon më njerëj, sepse shansi ishte aty. Këtë gafa që bëri që shumë e madhe. Gafa e parë që bëri pikërisht në mos marrin pjesë në reformën, në debatin për reformën territoriale. Absolutisht. Së dyti, vura re disa gabime po në nivelin e gafave, edhe në përzien e kandidaturave të opozitës. Padyshim që unë jam kryetari i partisë së Qendrës Majt dhe jam në koalicion dhe jam i pozicionuar politikisht, por nuk ndalon nëse askush që të mundojnë të them dy mendimet mia lidhur me këtë çështje. Patjetër. Sepse ka të bëjë përsëri me një fokusim politik që ishte vendi së ardhmes. Ju keni këndvështrimin tuaj, domethënë. Shikoj që pati një diskordancë midis seriozitetit politik me cilin dhe në radhë pa qytetar me cilin majoranca trajtoi këtë zgjedhje edhe në procesin e përzgjedhjes së kandidaturave për këtë bashki. Dhe vuri në Tiranë. Në Durrës çfarë nuk shkoi. Dhe vuri në ja marr me radhë paktën 2-3 bashki. Vuri në Tiranë një majoranca, domethënë prodhoi një kandidaturë që ishte vërtet dinamike, ishte një kandidaturë që prodhoi shumë fushat elektorale, prodhoi produkt dhe fitoi në fund fare vetëm në mënyrë bindëse, nuk e vuri asnjëherë në dyshin fitore në zotë Veliaj, por diferenca me kundërshtarin e tij politik ishte sa një bashkim vetë. Që çka nuk ka ndodhur ndonjëherë në këto 25 vite të pluralizmit në zgjedhjet lokale që nga 26 korriku i 92-shit. Nga ana tjetër, në Tiranë, opozita caktoi një kandidaturë që s'kishte bënë fare as me PD-n. Unë e kam thënë dhe një sure tjetër televizive që e shndroi fushat elektorale në Gallat. Dhe Tirana nuk e meritonte të Gallat. Dhe që në fund fare mori atë rezultat që mori sepse s'kishte bënë fare me këtë zgjedhje. Dhe më duket sikur kjo kandidaturë e PD-s kishte mendin tek zgjedhjet presidenciale të 2017-ës, sa tek zgjedhjet lokale. Në Durrës, pa dyshim që përsëri majoranca fokusua fort në prodhimin e produktit nga kandidati që ishte kryetari aktual dhe që u ri konfirmua zoti Dako, me një diferencë akoma më të madhe votash se sa herës kaluar, çka do thotë që pesha e tij politike, pesha e tij në vendimarrje dhe në prodhimin e punëve në Durrës u vërtetua edhe një herë që ishte e mirë qënë, e mirë fillt dhe e testushme, ndërsa opozita përsëri zgjodhi të importoj. Zgjodhi të importoj në një bashki që do ta konceptoja pa frikë si Venediku i Shqipërisë, ku nuk të falin gafa të tilla dhe nuk të pranojnë për qytetar të parë një person, nuk kam asgjë me zonjën Duma, për kundër e respektoj si njeri politik, por zgjodhi të importoj një person për qytetar parë të Durrësit që nuk i tonë Durrës. Dhe natyrisht pasaj kishte shumë diferenca edhe në mënyrën se si u konceptuan fushat elektorale. Dhe kjo çoi pikërisht në këtë rezultat. Ishte vetëm nuk mund të qartë opozita. Po edhe shkaqe të tjera. Nuk mund të qartë opozita. Mund të shikojmë dhe ato. Nuk mund të qartë opozita që në Durrës ishte harta e tillë elektorale, pra ndarja e re territoriale që kushtozoi fitoren e majorancës, jo, nuk mund të fare sepse po shikojmë ndarjen territoriale, po shikojmë bashkinë e re Durrësit. Apo jo, askush nuk mund të thoshte që jo nuk mund garantonte, por nuk mund ta përmendte që ajo ndarje territoriale, ajo që është sot prej reja, jep të fitohen tavolinë Partisë Socialiste apo Koalicionit Alianca për Shqipërinë Evropiane, sepse aty kishte brenda shumë zona që një ishin si të nxehta për Partinë Demokratike. Flasim Troç dhe Shqip për këtë gjë. Atëherë çfarë ndodhi? Ndodhi që qytetarët e Durrësit, e bashkisë së Durrësit, nuk ishin të përgatitur për kandidaturat importuara. Së pari, së dyti nuk ju mbush mendja nga mënyra se si bëri fushat Partia Demokratike,
Dhe patyshim që së treti, pesha e humbjes në 2013-ën, nëse duket rëndonte akoma shumë fort edhe brenda opozitës. Dhe patyshim që gafat e leadershipit të Partisë Demokratike, duke larguar për ditë Alat, ndikuan jo pak në hipokrizin politike me cilën Alatët e Partisë Demokratike hynë në këto zgjedhje dhe pam së fundi rezultatin. Por pavarësisht nga kjo, fushata e kandidatit të Partisë Socialiste dhe gjithë të ASHS, zotit Dako, ishte një fushat model për të marrë shembull, padyshim që ishte një fushat e cila prodhoi produkt, ishte larg tensione me prishin në një momenti në një lapsus i në fillim fare që nuk ishte përgjegjësi e zotit Dako, fushata që kështu ishte qetë nga dy akambet. Dhe kjo do thotë që në fund fundit, përderisa nuk pati as ankimi me fare as derisa që flasim bashkë, lidhur me rezultatin e Durrësit, do thotë që ky rezultat që planuar nga të dia parë. Diferenca është e madhe prandaj. Absolutisht, diferenca është shumë e madhe. Nuk dëgjova më asnjë ankesë, asnjë qarje më, jo vollon votat, jo shtesa votuesish, jo etj. Ishte një diferencë e cila fliste qartë për diferencat e mëdha që kanë sot për momentin majoranca qeverisë dhe opozita, e cila thashë një herë, përveç gafave të mos marrë pjesë në debatin në komisionin për ndarjen për reformën territoriale, bëri edhe gafën tjetër të përzënjes aleatëve dhe së treti dhe të mënyrës të përzgjedhjes e kandidaturave. Uroj që opozita të mos e bojkotoj sfidën e madhe që kemi përpara në shtator, në vazhdim për reformimin radikal të sistemit drejtësisë, që është një kusht i panegocueshëm nga Bashkimi Evropian për integrimin përfundimtar të Shqipërisë në familjen evropiane. Dhe e them me bindje plot që në reformimin e sistemit drejtësisë kanë përgjegjësi të plota, të pandashme, gjithë politika shqiptare, gjithë klasa politike, pra majoranca dhe opozita. Opozita nuk mund të dot më të fshihet pas gjedhjes fikut dhe as pas gishtit para hundës, por do të marri përgjegjësitë vetë që takojnë në kryerjen e reformës në drejtësi, të marri pjesë me kompetencat plota, me kapacitet plot, debatus, dhe natyrisht debati për këtë çështje do të ishte shumë i rëndësishëm sepse do të çonte përpara reformën, nuk e diskutoj fare, por nëse opozita zgjidhte prapë rrugën e bojkotit, atëherë sigurisht që kjo do të ishte në dëm të demokracisë shqiptare, do të ishte edhe në dëm të perspektivës dhe të evoluimit të reformës në sistemin e drejtësisë, por le të urojmë që të mos përsëriten gafa sepse flasim për një moment krucial që ka të bëjë me një perspektivë Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Megjithatë, po e them edhe një herë që koalicioni qeverisës vazhdon që të gëzojë shëndet plot për sa i përket jo vetëm marrëveshjeve brenda llojit, por edhe kapaciteteve për të kryer këtë reformë edhe në sistemin e drejtësisë. Megjithse, po e them edhe një herë që nuk është aq thjesht, sepse mahisja është 25 vjeçare dhe padyshim që do të kërkoj, do të thaj, një mobilizim total të jo thjesht resurseve njerëzore, por në fund fundit të modeleve. Këtu nuk është thjesht çështja për të hequr tre emra dhe për të vënë tre emra, këtu është çështja e sistemit. Pra këtu duhet të reformuar radikalisht sistemi i drejtësisë, duhet të reformuar radikalisht sistemi i hetimit, duhet të reformuar radikalisht sistemi i dhënies vendimit nga organet përkatëse, në mënyrë që të mos vriten më turist çek nga persona që pritet të ishin burg sot se ditë, në mënyrë që këtu 25 vite burg apo burgim përjetshëm të mos konvertohet në 3-4 vite burg, apo shumë elemente tjera që kanë bënë me mënyrën se si do thoja përzgjidhet kualiteti i jetës në luftë kundër korrupsionit apo në luftë me ato fenomene që sinqerisht po e brejnë do thoja përdit shoqërinë shqiptare. Pra, njerëzit sot kanë nevojë të mbrohen nga shteti, të mbrohen me ligj, me drejtësi, të marrin drejtësi. Pra shteti t'i japë drejtësi. Njerëzit kanë nevojë që familjet shqiptare kanë nevojë që fëmijët e tyre të mbrohen nga shteti. Të jenë të mbrojtur kur shkojnë në shkolla, kur shkojnë në kurse jashtëshkollore, të jenë të mbrojtur nga veset, nga dhuna, të jenë të mbrojtur nga këto fenomene që gradualisht po marrin frymën jetës sociale shqiptare, përdorimi i drogës, apo dhe shumë fenomene tjera, të cilat në fund fundit nuk kanë gjetur krimi organizuar, nuk kanë gjetur ndëshkimin e duhur, nuk janë hetuar si duhet dhe nuk janë ndëshkuar si duhet, pa jemi këtu ku jemi sot.
dhe besoj që mesazhet janë shumë të qarta. Unë nuk kam as turbas frikta po hoj që Shqipëria sot është në një moment shumë delikat, pikërisht të reformimit të sistemi për të dhënë drejtësi dhe që shqiptarët të marrin drejtësi. Dhe sigurisht që është një moment përsëri që edhe ky nuk vjen dy herë në raport me perspektivën tonë për të integruar në Bashkimin Evropian. Ne nuk reformohemi për të marrë me sytë mirë Brukseli, ne reformohemi sepse nëse duam të hyjmë në një shoqëri me rregulla loje, kështu si jemi nuk hyjmë dot. Por na duhet padyshim që të reformohemi drejtësi, të reformohemi siç po reformohemi shëndetësi, të reformohemi siç po reformohemi në arsim, edhe pse janë hapat e parë dhe unë vetë jam shumë do thoya kam një përshtypje akoma shumë të lartë edhe në këtë sektor, sepse Shqipëria duhet të ecë jashtëzakonisht shumë shpejt përpara për të kapur kohën e humbur, për të kapur vendet e tjera që sot janë antarë të BE-s dhe që deri dje ishin prapa Shqipërisë në shumë fusha sociale, ekonomike, na kanë te kaluar ndër vite, atëherë na duhet absolutisht që të vrapojmë shumë në kursin e dur, pa gabime, që të kapim kohën e humbur, të kapim cilësinë e dur dhe të shkojmë aty ku duhet, sepse shoh që vendet tjera, Kroacia, Bullgaria, Rumania, ne kanë te kaluar. Kur jo shumë vite përpara ishin shumë larg nesh, mbrapa nesh. Pra, besoj që është një moment që gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë qartë se çfarë nevojë kemi të gjithë bashkë për të reformuar. Sikur do rikthehemi sërish tek zgjedhjet, a ishin të rregullta sipas jush? Nga cila pikë pamje? Akuzat që vjen drejtim saj nga opozita që ishin të blera, më thënë. Shiko, u mendoj që këto ishin zgjedhjet pa rregullsitë numërim. Okej, okay, u dëmtua partia. Zgjedhjet kanë një sër elementesh, dakor. Zgjedhjet kanë një sër elementesh, të cilat vlejnë për tu analizuar dhe për të thënë se ishin zgjedhje të rregullta apo ishin zgjedhje të parregullta. Besoj që në radhë parë fushata elektorale ka qenë ndër fushatat më të qeta që zhvilluan në Shqipëri. Dita e zgjedhjeve ka qenë dita një ditë më së normale, pra për herë të parë shikoj që në Shqipëri një ditë zgjedhësh nuk u ndjen si ditë zgjedhësh. Patyshim nuk ishin zgjedhje parlamentare, por ishin zgjedhje lokale, të cilat fushata për cilat fushata kishin filluar 3 apo 4 muaj përpara, si rradhje ndonjëherë përpara. Pra ishin kryesisht të qeta në raport me tensionin që zgjedhjet prodhonin përpara në Shqipëri, qoftë me kërcënimin ndaj jetëve të njerëzve, qoftë me parregullësitë në qendrat e votimit, nuk u raportua pothuajse asnjë rast i vetëm i parregullësive në qendrat e votimit. Apo më mbrapa të numrin e votave, nuk di deri sot, të kishte pasur probleme të tilla. Përveç problemit të vorës së Durrësit në lidhje me disa votues që na pasi që na ardhur muaj përpara dhe ishin regjistruar në një sit përkase. Problem tjetër nuk kam parë dhe nuk ka pasur asnjë ankim për këtë çështje. Pra, nga kjo pikpamje, zgjedhjet në Shqipëri kanë qenë këto zgjedhje lokale, kanë qenë zgjedhje më të qeta, më të pa ankimuara dhe më pa ankesa në raport me thashë një emelirinë e individit në raport me ditën e zgjedhjeve me cilësinë. Mandej, nëse ka probleme me nëse do të kishte probleme apo ka probleme me blerjen e votave apo me ku duhet çfarë akuzash të tjera nga opozita, patjetër dhe padyshim që janë duhet të jenë objeksion dhe objekt i shqyrtimit të organeve kompetente. Pra, ka disa agjenci shtetërore ky vend, siç ka çdo shteti botës, të cilët japin informacion për këtë çështje, dhe nëse japin informacion, pastaj ka padyshim institucione të tjera që merren me do thoya vërtetueshmërinë e informacioneve të fjalë në lidhje me akuzat që opozita ngre. Deri sot nuk ka asnjë akuzë konkrete për çështjen fjalë. Ka degrada politike nga ato që unë i quaj politika e ditës së njëjtë në parlament, por nuk ka asnjë rast konkret. Nëse ka, ti denoncojnë, absolutisht fare. Po nuk u denoncua, në këtë vend nuk bëhet gjë. Pra nëse ka ti elemente, le ti denoncojnë në organet përkatëse dhe fillojë hetimi. Absolutisht. Kudo ku ka pasur akuza të tilla të njashme apo të ndërsjellta. Ndërsa për sa përket kualitetit, them një herë që besoj që ishin zgjedhjet më me standard që un kam parë ndonjëherë. Në Shqipëri, unë jam pjesëmarrës i vjetër në këtë zgjedhje, edhe pse jo me moshë shumë të vjetër. Kam kandiduar për deputet disa herë në disa zgjedhje parlamentare dhe padyshim që në kryet Partisë Socialiste e Moderuar kam udhëzuar të parti në tre palë zgjedhje, ku padyshim sa të më mirë është ky i fundit. Dhe po i them që kanë qenë zgjedhje më të qeta dhe zgjedhjet që patën njerësi të madhe. Kush është? Nëse flasim për standard zgjedhësh, ajo çfarë i prekupon partitë politike në Shqipëri me këtë sistem zgjedhor që është,
është numërimi i votës. Pa dyshim që ja dedikoi vullnetit politik të kreut majorancës numërimin e votave për çdo parti politike. Në të kundërt, as PSM-ja nuk do të rezultonte me këtë numër votash. Pra, ku numërohen mbrojtur votat ato. Pra, ku numërohen votat, por mund të pasur edhe deviacione se tani ka pasur shumë 5301 qendra votimi ose kuti votimi, që do thotë qendra votimi vetë, dhe që padyshim që i shumëzuar për katër sa komisioni komisioner bie që numërojnë votat. Por po ju them që vullneti politik i kryet majorancës për të numëruar votat e çdo partie politike, të cilat nuk janë vota të partive, janë votat qytetarëve shqiptarë që jetën, ndikoi jo në 1% ndërmuese, po në 99% në këtë rezultat që sot ka koalicioni i Aleancës për Shqipërinë Evropiane apo edhe koalicioni i Qendrës Djathtë. Pra, ishin vullneti politik për të numëruar votat, nuk kanë ndodhur në Shqipëri. Pra, Partia Socialiste e Moderuar ka pesfishuar rezultatin në raport me 2013-ën dhe katërfishuar rezultatin në raport me 2011-ën. Dhe kjo ka ardhur vetëm fal numërimit të votave radh parë. Dhe kjo është rësia që sot do zgjedhë. Sepse ky është një kod zgjedhor problematik. Është një kod zgjedhor që kemi thënë edhe herë tjera, që në mungesë të një votimi, të më fal të një numërimi elektronik votash, padyshim që gjithë cilëtiti apo pesha e një fushate tërë elektorale bie në supet e përfaqësuesve të partive politike që numërojnë votat. Që janë gjithsej katër partive politike. Vullneti politik për të numëruar votat çojnë këtë rezultat. Kjo është një rësi e konsiderueshme sepse mbi të gjitha po e them unë që i ka bërë një smirë shumë të madhe demokracisë. Askush nuk ka keq ku numërojnë votat, e cilës do të partie. Këtë e themi bindet plot, e them sot që jam socialist i moderuar, e thoja edhe dje kur ishta përfaqësues i lartë i Partisë Socialiste. Pra, numërimi i votave vetë se e pasuron demokracinë në një vend dhe krijon mundësitë për një shprehje të mendimit të lirë të njerëzve edhe në votime dhe krijon mundësitë edhe për një bashkëqeverisje funksionale sepse një vullnetësim i tillë elektoral padyshim që rrit përgjegjësitë në qeverisje, rrit përgjegjësitë në marrjen e këtyre e kësaj peshe politike në qeverisje dhe sigurisht edhe në analizën politike se çfarë ke bërë. Se ke je futur në qeveri, okay, je futur në qeverisje, je bashkëpërgjegjës në të qeverisje, do marrësh të sipër dhe edhe meritat apo koston që takon në raport me sukseset apo me dështimet. Dhe gjithë këto burimin e kanë këto vota që numërohen. Prandaj vetëm që ky është një rësi shumë e madhe dhe shumë signifikative në vend, falë e theksoj edhe një herë vullnetin politik të këtij kryeministri që ishte për herë të parë si kryeministër udhëhoqi një palë zgjedhje dhe që padyshim do thoya që dy partitë më të mëdha të koalicionit, PS dhe LSI-a, janë përgjese në kuptimin më të mirë të fjalës për cilësinë dhe për numërimin e votave. Uroj që këtë vazhdoj, uroj që të marrë fund përfundimisht nga tresat në numërimin e votave në thonjza ku nuk i numërojnë votat partive të tjera përveç dy partive të mëdha tradicionale, një Majtës e një Djathtas. Tani më skena politike shqiptare është shumë e kompletuar, është do thoja shumë e koklavitur në kuptimin e shtimit të konkurencës dhe konkurenca nuk i bën dëm kujt përveç se nxit cilëtitin dhe në këtë pritëm them që ky numërim votash ishte, do thoja, elementi më i rëndësishëm në këtë zgjedhje, sepse i hapi rrugë kalimit të zgjedhjes shqiptare në një tjetër standard. Duke qëndruar tek analiza e rezultatit, pam që LSI-a pati një rritje shumë të madhe, rreth 80.000 vota më shumë se 2013. A më të krijon një përçarje kjo me Partinë Socialiste? Nuk ka sens të krijë përçarje me Partinë Socialiste. Janë dy shtylla shumë të rëndësishme të dy këto partitë të këtij koalicioni. Patyshim Partia Socialiste Forcë e Parë, LSI-a Forcë e Dytë, politike në këtë koalicion. E dëshmuan në 2013-ën, e dëshmuan prapë nga ana e LSI-s në 2015. Për humbje në disa bashkitë, kryetarët bashkive, Pogradeci. Shiko, humbjet e para njëra që sigurisht që kur hyn në zgjedhje, llogaritë të fitore, llogaritë të humbja. Së dyti, çështja e humbjes kandidatëve për kryetar bashkie në disa nga bashkitë e Shqipërisë, nga PS apo nga LSI-a, padyshim që janë do të jenë objekt i analizës politike të partive për kace, madhësia e ka nisur dhe nisi edhe me Pogradecin, me organizimin total të strukturave atje, çka do thotë që në këto momente gjithçka nis nga vetja për cilën do parti politike, edhe për PSM-n. Pra, natyrisht që nëse unë jam deri ku i kënaqur me rezultatin e PSM-s në Durrës, në Shkodër, në Lezhë, në Kruaj etj. Pa dyshim që nuk jam i kënaqur me rezultatin e PSM-s në Tiranë, prisja kisha tjetër prishmëri,
Dhe kjo, pa dyshim që bën që gjithçka ta shikoj nga vetja, pra të filloj analiza nga strukturat e PSM-s në Tiranë, pse erdhi ky rezultat, si është çështja, ku çaluam etj etj. Pra, në këtë prizëm, gjykoj që edhe partitë politike zëmos dytë parat që kishin dhe peshën kryesore edhe për sa përket kandidatëve për kryetar bashkish, do të bëjnë në momentin e duhur analizën e duhur. Thashë e kanë nisur, besoj që në vazhdimsi zëmos së shtatorë mbrapa është çështje e partive politike rriorganizimit tyre. PSM-ja në shtatorë mbrapa do të startojë konferencat lokale për rifreskimin dhe rriorganizimin e strukturave të PSM-s në nivel lokal. Besoj që kjo është një çështje që do ta ndjekin shumë parti politike në dobi të rriorganizimit dhe të funksionimit sa më eficient. Edhe në funksion të 2017, sepse ai nuk është larg, po të kemi parasysh që vitin tjetër, pothuajse do të hyjmë, pas një viti do të hyjmë në vit elektoral, për sa përket zgjedhjeve parlamentare. A mendoni që opozita konkretisht Partia Demokratike do të shkojë në zgjedhjet e 2017 me të njëjtin kryetar? Nuk është çështje e thjeshtë kryetarit. Kryetari është produkti i konflikteve të brendshme që ka e parti, i mungesës kurajës për të analizuar humbjen e 2013-s. U kujtua se gjithçka do të mbyllet me marrjen përsipër të përgjegjësive nga ish-kryeministri, i cili ta drejtohej nga kryetari i partisë, por ja që nuk doli kështu. Aty u duk qartë që problemet që kishte brenda e partisë vazhdojnë të jenë shumë më të thella nga ç'duken sipërfaqe. Dhe ajo është çështje e mënyrës se si funksionon, se si do funksionojë partia këtej mbrapa, është çështje e besimit që ka apo që do të ketë partia në tek qytetarët. Në këtë zgjidhje tregua qartë që madje në disa bashkia doli forca tretë politike. Këtë thotë që qytetarët nuk i besuan Partisë Demokratike, nuk i besuan në masë. Dhe kjo është çështje e frymës së partisë, është çështje e jo thjesht një kryetari, po e leadershipit, e mënyrës se si merren vesh ata, që më shumë nuk po merren vesh sa po merren vesh. Dhe është padyshim edhe çështje që ajo parti nuk mundet dot të jetë eficiente dhe të funksionojë me fenomenin brenda kasjet islami. Pra, Partia Demokratike është Parti Demokratike. Partia Socialiste është Parti Socialiste. Natyrisht që për sa i përket majtës, ka socialistë autokton, ka socialistë integruar, ka socialistë moderuar. Por çështja e PD-s është tjetër gjë. Pra, patriarcat e PD-s nuk mund të jenë deputetë importuar nga Partia Socialiste para pak vitesh për ta mbajtur këmbë atë qeverisje edhe për pak muaj. Pra, problemi është që aty besoj që lufta për gjyqtë e shtrigave duhet të lërë vendin analizave koherente, se tash ju bën dy palëzjedhje që u mbasin, mirë të parat nuk i morën analizë, por besoj që për dyta do të hyjnë analiza strukturat e së partije, nëse Partia Demokratike do të kërkoj që të jetë në shërbim të njerëzve dhe do kërkoj të jetë një parti vitale, sepse në fund fundit është partia me madhe e opozitës, dhe opozita, edhe kjo e sotshmja, edhe djeshmja ku ishim ne, për një sistem demokratik është një thesar. Pra, pa dyshim që është një faktor shumë i rëndësishëm i demokracisë, dhe degradimi i kësaj opozite në këto nivele që po shikojmë nuk ka të bëjë me ndarjen territoriale. Pra, argumentet që ndarja territoriale ja dha fitore në tavolinë majorancës janë qesharake dhe janë të tekaluara në kohë. Në fund fundit po ky elektorat do të votojë në zgjedhjet e tjera, sido që ti bjerë lapsi kalemi për sa i përket ndarjes territoriale. Dhe them që Partia Demokratike ka probleme me veten, nuk ka probleme me ndarjen territoriale. Dhe sigurisht që në momentin kur PD bëri zgjedhjen, e them edhe një herë, i them sa çfarë tash para gjysmore, zgjedhjen disa kandidatëve, mua më krijuaj ideja për shtypja, sot më shkruan bindje, që Partia Demokratike nuk donte të përballej apo nuk kishte kurajin të nxirrte figura të mifita politike për të përballur dhe për të marrë përsipër barrën e qeverisjeve lokale. Kjo ndoshta erdhi sepse në Tiranë padyshim që PD kishte bërë një super gaf në 4 vite të qeverisjes vendore, të cilën sigurisht nuk mund dhe do ta minimizonte dhe ta fshite as kandidati që kandidoi Partia Demokratike për Tiranën. Dhe që padyshim qytetarët ishin shumë të freskët se çfarë u bën në 4 vite për Tiranën. Marrë shembull Tiranën sepse është gjysma e Shqipërisë, edhe mos më tepër. Në raport me popullatën, resurset njerëzore, administratën, punën që prodhohet dhe gjithçka tjetër. Dhe sigurisht që në këtë mes, them që deri në 2017, nëse
nuk shkojnë në pushime këta liderët e PD-s, sigurisht që duhet t'i vënë kishin kokës se çfarë po ndodh. Ne thjesht nuk jam këtu për të qarë hallin prezidentike, por mendoj që seriozeti politik në këto zgjedhje lokale nga ana e opozitës dhe mos e PD-s ishte në minimumin etik. Kjo ndikoi padyshim në këtë rezultat. Qëndrojmë pak te Partia Socialiste apo drejtohet siç duhet, sipas jush? A drejtohet siç duhet? Partia Socialiste fitoi zgjedhjet 2013-s në koalicion. Fitoi zgjedhjet 2015-s, gjithashtu në koalicion. Ka një stabilitet në votimin elektorati. Padyshim që njerëzit presin shumë nga PS-ja dhe nga gjithë aliatët e saj. Kam parasysh edhe kritika për zotin Blushi në këtë rast. Nuk e di, më janë dukur qef mbetje, më shumë sa kritika, se kishin një mlef të papar, mlef i cili u duk sikur akumulua dhe u zbraz për punë ditësh ose për punë një muaj, që nuk mund ndodhi me politikan karrierë si ai. Megjithatë, kanë probleme të tyre të brendshme, u duk sikur u prish diçka aty në marrëdhënie të brendshme të zotit Blushi me leadershipin e Partisë Socialiste, nuk e di se për çfarë. Dhe patyshim që aty nuk e besuan as kolegët e tij të ngushtë. Sëmë se mësa duke kishim parasysh përvojnë e hidur të lëvizës për mendimin ndryshe të para pak viteve, dhe rezultatin e zgjedhjeve tregoi qartë që pritshmëria e njerëzve ndaj këtij koalicioni është tepër e madhe. Sigurisht që nuk do të thotë që ky koalicion qeverisës të luajë me pritshmëritë e njerëzve, përkundërzi, mendoj që po tregon çdo ditë seriozitet në raport me këtë pritshmëri, por reformat kanë kosto. Dhe me sa duket njerëzit përsëri me këto zgjedhje lokale zgjodhën që ti besojnë pritshmërisë reformave në kushtet edhe të një mungese të një alternative serioze nga ana e opozitës. Pra, opozita akoma nuk është bërë alternativë për shqiptarët. Në këtë prizëm, edhe vlerësimi se si po drejtohet Partia Socialiste është do të mbetet tepër relativ, por unë mendoj që leadershipi i kësaj partie, radh par kryetari i kësaj partie, i cili është kryeministri i vendit, tregoj qartë që një vetëm ofroj standarte të reja në zgjedhjet lokale, që nga numërimi i votave, tregoj qartë që jo vetëm ditë të organizoj dhe të fitoj zgjedhje, por për fatin e mirë të shqiptarëve, edhe në rajon, po shndrohet një faktor jo vetëm të panegligjueshëm, por një faktor shumë të rëndësishëm të marrë në konsiderat nga qarqet më të fuqishme të kancelarive perëndimore, në raport me stabilitetin Ballkan, në raport me fuqizimin ekonomik të Shqipërisë. Dhe në këtë prizëm besoj që edhe perspektiva e qeverisë së Shqipërisë nga ky leadership i Partisë Socialiste dhe jo vetëm është një perspektivë që po duket qartë dhe besoj që kryerja me suksesin maksimal të mundshëm në dy vitet e ngelura të reformave të nisura dhe janë nisur jo pak reforma nga kjo maxhorancë sigurisht që do të krijojë kushtet jo vetëm për një vazhdimsi edhe një katërvjeçar tjetër të kësaj qeverisje, por do të krijojë kushtet për një koherencë të plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si një vend që meritonte prekohësisht në Bashkimin Evropian, dhe si një vend që po tregon që një stabilitet politik dhe një vendimarrje doshta shpeshherë edhe e dhimbshme, por e duhur për të krijuar shtet, doshta edhe në kurrizë pushtetit, është faktori vetëm që të çon në Europë. Pyetja e fundit, zoti Koja, kush është domethënia e vizitës Angela Merkel në Tiranë? Është një vizitë shumë e rëndësishme, shumë pozitive për Shqipërinë. Se kam dëgjuar vizitë historike etj etj, mund të jetë historike, po për mua shumë e rëndësishme dhe shumë pozitive. Është një vizitë që tregon edhe një që Tirana tani është bërë një qendër shumë e rëndësishme e politikës në Ballkan. Është bërë një qendër shumë e rëndësishme e stabilitetit në rajon. Dhe që padyshim gëzon edhe simpatinë e shtetit më të fuqishëm të Europës, nga i pamja ekonomike dhe politike, sepse kjo nuk është një vizitë krize. Pra, ne jemi mësuar që të vinë në Shqipëri lider të Europës dhe të botës në kushte krizësh, ose në kushte të krizës 97-s, ose në kushte krizës Kosovës, por kësaj radhe kemi vizita të Papës, vizita të kancelarës gjermane në kushtet e një stabiliteti, në kushtet e një Shqipërie që thashë një po ofron një vetëm simpati, por edhe do thoja besueshmëri nga këto qaqe politike të këtyre shteteve evropiane, të cilat po e shikojnë me shumë dashamirësi Shqipërinë, po e ndihmojnë, po mundojnë ta ndihmojnë Shqipërinë fuqishëm
për të tekaluar dhe problemet dhe pengesat ekonomike të grovave të pafundme që ne gjetëm në pushtet, absolutisht, sepse Shqipëria, me sa duket, meritoka shumë tepër sa vendi ku është sot. Kështu që vizita e kancelarës gjermane është vetëm pozitive, shumë pozitive madje. Është një vizitë e cila jam i bindur që do të pasohet jo thjesht me firmosin të sa marrëveshjeve, por me një impuls të ri shumë të rëndësishëm që do të jepet jetës ekonomike në vend, që do të jepet do thoja prodhimit dhe fuqizimit të njësër sektorëve në Shqipëri, do thoja që nga një energjetik e duke vazhduar me sektor tjerë dhe padyshim që mbetet një vizitë e cila sanksionon do thoja besueshmërinë politike maksimale të Bashkimit Evropian ndaj Shqipërisë në një rajon akoma të trazuar, në rajon akoma problematik si Ballkani në disa aspekte. Konceptimi i Shqipërisë në këto rregulla loje me këtë do thoja besueshmëri politike, padyshim që ka vese të mira për shqiptarët, kur duhet ta pranojmë që rajoni, do të thotë që nga fqinjet tan Greqia, po përballet me probleme shumë të mëdha ekonomike, probleme shumë të mëdha të perspektivës të qëndrimit apo jo në eurozonë, dhe që kjo sigurisht që ka do të ketë ndikim mjaft të madh, jo thjesht në kapitalet greke në bankat shqiptare, ose më saktë në sistemin bankar shqiptar, por mbi të gjitha në aktivitetet apo në punësimin e qindra mijë shqiptarëve në Greqi. Dhe kjo do thotë që Shqipëria ofrohet tani më në pozicione tepër stabile, të konsoliduara dhe padyshim të mbështetura fuqishëm edhe nga Gjermania. Sigurisht, falenderoj që kisha në emisionin e vështirë. Falenderoj juve, falenderoj për spacion dhe hapësirën që më dhatë. Dhe juroj sukses edhe televizionit tuaj që të paktën në Durrës shihet goxha. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me Gjergj Kohen, i cili na solli këndvështrimin e tij në lidhje me zgjedhjet e 1 qershorit. Gjithashtu na solli këndvështrimin e tij në lidhje me drejtimin e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, si dhe domethënien e vizitës së Angela Merkel në Tiranë. Unë le ta kemi sërish në misionin e ardhshëm. Bashk, natë mirë.